Ndërkohë do shkojmë në tjera diskutime, është mbyllur zyrtarisht ditën e djeshme procesi i regjistrimit popullsisë dhe banesave, pati një shtyrje afati dyjavore, në mënyrë që të kishte një përfundim sa më suksesshëm, sipas deklaratës së drejtoreshës së Instat, deri në atë periudhë, deri në datën 25 tetor, ka pasur një 3% që nuk ka qenë pjesëmarrës në regjistrimin e popullsisë dhe banesave, në mënyrë që të ketë një marrë shkabimi sa më të ulët dhe të ketë pjesëmarrjen më të lartë në shkallë kombëtare, pat një shtyrje deri në ditën 15 nëntor, duke përfunduar kështu zyrtarisht regjistrimin e popullsisë dhe banesave të 2023-shit. Kam në studio specialistin urbanist dhe pedagogun Gentian Kaprata. Zoti Kaprata, kënaqësi që kemi në studion Eskan Live. Tani, ne kemi folur vazhdimisht që në fillim rëndësinë që përfaqëson censi regjistrimi i popullsisë dhe banesave në rang kombëtar. Megjithatë, është gjithnjë mirë që të rikujtojmë për të gjithë qytetarët vlerën që paraqet. Në këndvështrimin tuaj, cilat janë pikat kryesore që bëjnë që çdo qytetar të ndjejë përgjegjësinë morale për të qenë pjesëmarrës në censë? Në fakt, do të shohim në dy plane, rëndësinë reale që ajo ka, do në rëndësinë që je bota, shkenca, sepse për së pari, do të kuptojmë që këto statistika nuk janë gjithë tjetër një ndim, një bazë të dhënash për njerëzit që bëjnë studime në fushat të ndryshme. Dhe pa tjetër, këto studime nëse kanë një bazë të dhënash të sakt, japin dhe rezultate gjithmonë më të sakta. Pra në kuptimin e përgjithshëm, censusi ka këtë rëndësi. Ka rëndësinë e pa diskutueshme të bazës të dhënave mbi të cilën të bëhen studime. Unë si urbanist e kam pas, do më dy janë shtyllat kuriosore kur unë i vendos analizat ose punimet e shkencore të mia. E para njërë tek popullsia, demografia dhe grup moshat pra i sa më duhen, dhe dyta tek territorialiteti, pra tek teritori. Dhe unë studioj marrëdhënien midis popullsisë ose demografisë dhe territorit, e cila është një marrëdhënie shumë e rëndësishme se formon në shkencën time, sepse formon atë që ne quajmë modeli territorial demografik. Kjo është bazike për mua, edhe unë mund t'jap dy shembuj. Gjithë punimet e mia të deri tanishme kanë funksionuar të mbështetur veçanërisht në kohën e tranzicionit. Studimet që janë fokusuar të kohë e tranzicionit janë mbështetur të censusi i vitit 2001 dhe të dhënat të mbledhura prej saj, të censusi i vitit 2011 dhe shumë raporte ose studime tjera të bërë nga Instati mbështetur mbi këto të dhëna, dhe në vitet në vazhdim, pasaj në dekadën e tretë, mua më është dashur të marrë, si të thuash, të dhënë apo nga Instati, por që e para njërë nuk kanë qenë të përpunuar sakt, sepse nuk munden, dhe e dyta jo të ardhur si pasoj e një, si të thuash, numërimi në fakt, gjendje faktike. Shqipëria dihet që ka një problem të madh midis numrit faktik të banorve në Shqipëri dhe numrit të banorve të regjistruar në përregjistrat shtetëror. Migracioni ka pasur një... Pra, shtelbi gjithë punimeve të mija shkencore ka qenë këto dy. Dhe në fakt, po të shikosh zdo shtetë, në gjithë botën, dy janë situatë shtyllat kryesore të ati shtetit. Demografia dhe territorialiteti, ku kjo demografi ushtron aktivitetin ose sovranitetin e vetë. Gjdo gjithë tjetër vjen prej kësaj. Pra, në kuptimin teorik, ose në kornizën teorike, e shumë e rënsishme bërja e një... Se janë shtyllat bështetëse. Absolutisht. Atjene mund të marim vesh dy gjërat të pak të mbër urbanistikën. Kush është popullësia që e banon një teritor caktuar dhe si është e shpërndar ajo në për teritorin kombëtar. Nga kjo unë gjej shumë gjërat të tjera. Për të kthyer te rëndësia që ju dha, reale që ju dha në rastin konkret. Në rastin konkret duhet kuptojmë që qeveria nuk e ka se ka pas me shumë, nuk është e ka një respekt të madh për këtë censusin e famshëm, nisë që nga ndryshimi e emrit. Nëse gjithë bota e quan census, si kurse po e them unë këtu, pra nuk po e them për gabime, nuk po gaboj, por ashtu e quan gjithë bota, kështu e kemi quetur dhe ne, dhe pa çuditërisht në një moment caktuar, del që i ndryshohet emri në cens. Unë jam shumë kurios të di, askush nuk ma ka thënë deri tani, pse censusin e quajnë cens. Çfarë ndryshon ai nga censuset e botës, që bën bota sot, në vitet e fundit, bile për gjithë gjatë gjithë historisë, po
minimalisht vitet e fundit, ose dekadat e fundit, ose që ndryshon këtë censi me censusat që ka bërë Shqipëria që nga viti 1918. Sepse është një gjë tjetër, kjo është më shumë për kuriozitetin e teleshikuesve tuaj, që nuk është vërtet që censusi i parë i Shqipërisë është bërë në vitin 1923, ka pas një census që kanë bërë ushtrit e huaja gjatë luftës parë botërore në vitin 1918. Për pjesën veriore, po i bie shkurt, e ka bërë ushtria hungareze, për pjesën, le të themi, perëndimore lindore, e ka bërë ushtria franceze, dhe për pjesën qendrore, kur pjesën e Vlorës dhe rrethinat, sepse e ka bërë ushtria italiane. Dhe ai është censusi i parë i Shqipërisë, patjetër e bërë nga të tjerët, jo nga Shqipëria, jo nga shteti shqiptar, por ka dhe censuse të tjera që nuk njihen, mua më është dashur të studioj për çështjen time. Dhe për të kthyer te rëndësia që jep qeveria dhe për ta mbyllur se u zgjata, një problem tjetër i madh ishte koha. Censusi bëhet një herë në 10 vjet, ndërsa këtë herë ne kemi bërë 3 vjet me vonesë. Duket se qeveria e ka problem të punën e kohës. Pandemia është një nga, domethënë është shansi më i madh për të bërë një census e dashur, sepse censusi bëhet në takimin tet-a-tet ose takimin sy-m-sy me të parë, thuhet. Domethënë personi që merr bën intervistën është ballë për ballë atij njeriu që po i bën intervistën, që po regjistron. Pra, pandemia ka qenë një rast jashtëzakonshëm pozitiv për të bërë një census, sepse ti i kishe gjithë njerëzit në përbanesat e tyre të ngujuar, sepse i kishe futur qeveria për shkak të koronavirusit. Nëse ju do të adini, censuset e vjetër në vëndet e tjera, po flasë shumë kohë më parë, po marë shumë dhe këtë të 1918 që bëna austriakët në pjesën veriore të Shqipërisë, Shkodër dhe deri në Tiranë edhe Elbasan, u blokuan lagjet, pra u bë karantinë, vetëm për të bërë censusin. Pra karantina e kohës së koronavirusit ishte fantastike për të bërë një census. Pra nuk është një argument që u shty 3 vjetë sepse është e kundërta. Por politikës përgjithësi, po qeverisë aktuale në veçanti nuk intereson censusi sepse në vitet e fundit, në dekadën e fundit ka një eksod më të fuqishëm se ajo e dekadës së parë. Pra ka një ikje masive të qytetarëve jashtë Shqipërisë, çka nuk rezulton në dokumentat e shtetit, sepse ata nuk lajmërojnë kur ikin, pra e pranon vetë instati që nuk mund ta bëj vetë se me census, pra bëhet census, numërohen njerëzit në territor, nuk bëhet census me një antar i familjes regjistron gjithë familjen, s'ka kuptim se kjo implikon në saktësinë e censusit. Pra për ta mbytur me një fjalë të vetme, nga njëra anë censusi është gjëja më e rëndësishme për kërkimin shkencor dhe për gjithçka të mirë që vjen prej saj, dhe nga ana tjetër, pa diskutim, dhe nga ana tjetër është trajtuar si një gjë që nuk ka pikën e rëndësisë. Ky mund të jetë një përkufizim i vetëm për këtë pyetjen tuaj. Po mirë, po pse e cilësoni që është trajtuar sikur nuk ka pikën e rëndësisë? Kalimi nga census, siç e përdoret tërbota në cens. A është një detaj kaq? Jo, nuk është një detaj, i rëndësishëm. Ju keni të drejtë, është thjesht formal. Por vetë fakti që si thuaç, mundohet që qeveria mundohet që edhe për një gjë kaq të strukturuar në botë, kaq të njohur në gjithë botën, kërkon të gjejë një gjë t'i japi një etiketë të vetën personale për të këtë gjurmë. Pse mendoni se është ndryshuar emri? Që të thuhet që në kohën në qeveri si janë Rama, kur u bë censuri numër kaq, i 12, i thoni ju, unë themi 13, i ndoshta më tepër, nuk ishte më census, po ishte cens. Po vetëm për kaq. Pra kjo, në momentin kur ti merresh me një fasadë kaq të vogël, do thotë që çfarë rëndësie i jep anës së rëndësishme. Kur merresh me fasadën, do thotë që përmbajtësores, anës përmbajtësore ti si ke dhënë rëndësi. E dyta, nuk okay, vetëm kjo ishte pyetja, okay. Jo, për përmbajtjen, këtu do të dal. Ju thatë që nuk është dhënë fare rëndësi, po unë nuk jam fan se e qëndrimeve drastike as pro as kundër, më pëlqen që të shohim të dyja anët e medaljes. Patjetër. Flasim si për çka shkon mirë, si për çka nuk shkon mirë. Pra, ky është pozicioni që mua më pëlqen më së shumti dhe mendoj që është më i drejti pastaj që ata që na ndjekin mendojnë. Kurse mua më pëlqen më shumë ugly truth sesa më pëlqen më shumë gënjeshtrat
më pëlqen më shumë të vërtetat e shëmtuara sesa gënjeshtrat e bukura. Prandaj thash këto e në dorë e kisha të thosha që po po shkon mirë, po nuk është se kam informacion, po thjesht e parë nga në këtë kornizë. Po them për ata që po na shohin, dy shtyllat kryesore janë e thatiu demografia dhe territorio. Territorialitet. Po, shumë vështirë. Territori, jo nuk është ishte fajim që e solla në këtë bisedë, kemi ishte fajim, po territori ose burimet natyrore dhe territorialitet. Po, janë të shpërndara në të gjithë, në të gjithë vendin. Po, si është marrëdhënia me syre? Duhet kuptojmë këtë gjë. Duhet kuptojmë një gjë. Pse është e rëndësishme kjo? Merrni historinë e botës, jo 3000 vjeçare, jo historinë moderne post 2000 vjeçare post Jezus, por shkoni në lashtësinë më të thellë. Nuk ka pas asnjë luftë midis kombeve, ose midis grupeve, bashkësive, quheni si të doni, që është bërë për të marrë buxhetin e shtetit. Lufta bëhet për të marrë o territor, o sklavë, o njerëz, o territor, o burime natyrore. Ky është thelbi. Ndërveprimi këtyre na sjell prosperitet. Kombet që din ti ndërveprojnë këta mirë, ti vendosin mirë, kanë prosperitet. Dhe kjo është arsyeja pse unë merrem me studimin e kësaj marrëdhënie dhe realiteti shqiptar, meqense më pyetet, është ky. Modeli territorial i Shqipërisë është modeli më i deformuar në botë. Në një hartë prej rreth 2000 kilometrash katror, që është rajoni Tiranë-Durrës, janë vendosur mbi 60% ose diçka të rreth 60% e popullsisë, që quhet rajoni më i dëndur i Shqipërisë. Një rajon tjetër është rajoni Fier-Vlorë, ku 16% e sipërfaqes së territorit kombëtar përfshin 17% të popullsisë. Ndërkohë që 75% e territorit ka apo s'ka tenton të arrijë diku te 10-15% e popullsisë. Pra shpërndarja e popullsisë është jashtëzakonisht shumë e gabuar dhe pikërisht ky model është modeli që na dëmton territorialo demografik, na përcakton edhe modelin e ekonomik, modeli ekonomik shqiptar ju e dini, nuk vendoset mi prodhimin dhe pikërisht për kësaj, sepse popullësia nuk është më tek burimet natyrore. Burimet natyrore janë të shpërndara në gjithë Shqipërinë. Nuk janë vetëm në Tiranë, Buzlanës. Nuk ka që burime natyrore të ketë Tirana, Buzlanës. Tirana është një qytet administrativ, pra njerëzit vinë, por nuk kanë mundësi të gjejnë një aktivitet ku ta nisin nga burimet natyrore dhe pastaj të prodhojnë, si lënë të para dhe pastaj të prodhojnë të mira materiale të cilat tregtohen në vend ose shkëmbehen me tregun e jashtë. Pra, po kështu bujësia, ne themi që bujësia është një nga 2-3 si thua kontributorët kryesor, shtyllat kryesor të prodhimit të brendshëm bruto dhe në vitin e para një viti, në mos gaboj 2021, për 2021-shin, domethënë nga vitin 2021 ishte 19%. Por në fakt çka ka ndodhur? Ka ndodhur që rreth 1 milion banor të fshatit, fermer, vetëm në dekadën e parë dhe rreth 500-600.000 në dekadën e dytë dhe ndoshta diçka më tepër në dekadën e tretë janë larguar nga fshatri për të ardhur në Tiranë ose për të emigruar fare. Pra, nëse ne diskutojmë çmimet në treg të duhet kuptojmë që e para njëherë bujësis i është larguar puna, pra nuk ka njerëz si të punojë atje në fshat, e dyta i është larguar konsumatori. Po të shikoni, gjithë popullësia ose konsumi është në Tiranë, kurse prodhimi është në distancat e larkëta nga Tirana, ndërkohë që struktura urbane, ose territoriale më shumë se urbane, mund të siguron të tjera aspekte, edhe aji 19% që mund të ishte shumë i lartë. Por mos folë për industrinë që nuk ekziston, pikërisht për kësaj. Ne vim nga një regjim komunist, ku me keq, në mënyra jo shumë të kushtetuse, ose jo shumë duke respektuar drejtat e njeriut, shpërndaj popullsisë ishte detyruese, edhe në këtë kuptim çdo qytet kishte industrinë e vet, pra sa kishte, sikurse edhe bujqësinë e vet. Edhe në këtë kuptim, modeli territorial, pikërisht ky shqetësim i oni madh për mosbërjen e censusit, jo vetëm për të kuptuar ore sa veta jemi në Shqipëri, se ne nuk dim realisht, por edhe për të parë si janë të shpërndarë në për territorin kombëtar, në qytete, në fshatra, në qyteza, në rajone, mbi të gjitha, e kështu me radhë. Po vetë pjesëmarrjen e banorëve, si e vlerësoni? Po, angazhimin e tyre. Po, jo, po shiko, duhet kuptojmë që kjo është një çështje që është neve mund t'i thrasim ati idealit patriotik të brëndshëm të çdo qytetari, por edhe jam shumë dakord që ky census duhet kontribuojë çdo qytetar, por duhet kuptojmë që kjo është një detyrë e qeverisjes. Do të thotë që për së pari duhet krijuar kushtet që qytetari të mund t'i përgjigjet këtij censusi, sepse edhe pastaj më tej
duhet menduar të thritet, ndim ajo, pjesa e brëndshme e qytetarit për të ndihmuar kombin e vet, po për së pari duhet kryen detyrat e qeverisjes dhe sikur se ju thash, nuk e di a mund të sjedhi ky lloj censusi, mund të sjedhi ato të dhënat e sakta ose ti parafrohet përderisa me çka konstatuar vet, po edhe dëgjoj në biseda me kolegus edhe me të tjerë, më thonë që jo çdo njeri ka bërë intervistë në mënyrë të drejtë për drejtë. Është pyetur kryetari i familjes për gjithë antarët e familjes. Ku është djali, ku është vajza, mirë po kjo e shmang marrëdhënien me të vërtetën, pse, sepse subjektivizmi ati njeriu që jep këto të dhëna, vënë në diskutim vërtetësin, mund të jetë një djali ti ja shtetit dhe është raportuar si kur është këtu, banon këtu dhe tani është tu. Nuk është ky thelbi censusi, censusi është të verifikoj në fakt, janë apo s'janë dhe sa janë qytetarët e Shqipërisë dhe disa elemente në veçanërisht lidhe me banesën që unë jam interesuar dhe me të tjera. Kurse, këto të dhëna janë shumë të thjeshta, qeveria ka numrin e popullsisë. Mirë, ja, zoti Kaprata, dakord, tani e tham, roli i parë i takon qeverisë, pastaj kur përfundoi qeveria punën e vet, do merremi me qytetarin. Po mirë tani, edhe qytetari ka përgjegjësinë vet, më fal, sepse edhe nëse se nuk mund të nuk po flasim për qenie që funksionojnë mendërisht. Edhe nëse kushdo që të vi, edhe të ofrojë që të plotësosh të dhënat për gjithë individët e familjes, gjithë pjesëtarët e familjes, si qytetar, nëse ke integritet, nuk duhet ta bësh. Po, po, a din qytetarët të, sepse po, pikërisht një, më falni, se nuk e din, se nuk mund ta, nuk mund ta kalojmë, unë nuk jam, nuk mendoj që të gjithë përgjegjësinë do ta kalojmë të tjerë, do drejtojmë gishtin, kur ne e dim shumë mirë që është edhe jo, jo, dua të them këtë që edhe një shoqëri që nuk reagon, është tempir. Ço do të thënë nuk reagon? Nuk reagon do thotë. Do të thënë këto fjalët që po se duhet të shmangen qytetarët censusi. Sepse, e para një nuk besoj se janë shmangur, unë po them që ka pasur raste, masive jo pak, ku qytetarët e kanë raportuar për familjarët e tjerë. Është njësoj... Pse zgjedhin të bëjnë qytetarët këtë? Po pse zgjedhin punojësit e shtetit të pranojnë këtë? Kjo është pyetje më kryesore, se sa qytetarët nuk janë... Shiko, pa tjetër, unë e thash, nuk thash që të ndajmë qytetarin, pa tjetër që qytetari, prandaj është qytetar, unë jam njëri që vi nga urbanistika, do të thotë që për mua qytetari është shumë i rëndësishëm, në kontributin... Ti rolin pasiv në pa diskutim, jam shumë i qartë në atë që do thoni juve. Por, pra, për mua, qytetari vjen që nga Aristoteli, pa ndryshe quhet banor, jam dakord, nuk e... Kjo është një nga temat e mia të diskutimeve të shkencore, përajsa shkencore janë diskutimet e mia, por këtu thelbi është që qytetari në vetvete, pa tjetër ka një urim mbi çështjet e qeverisjes, por një urit e ti në çdo rast janë të limituara në krahasim me një njeri i cili e ka veshur këtë petkun e shtetit dhe shkon tek qytetari për të bërë një intervist. Pra, pa tjetër ai qytetari ka bërë shumë gabim dhe bën shumë mirë që gjobisin, se kam dëgjuar që gjobiten. Kur ja kanë gjobitur? Nuk ka pikën e rëndësisë kjo, nësi ka që është neni aty, mund, është një instrument që mund ta përdorin nëse duan. Ky është thelbi. Nuk është thelbi pse ose po ose jo, i kanë përdorur ose jo. Ktu patjetër, mirë po ne kemi një zyrtar i cili paguhet me taksat e shqiptarëve, i cili ka një job description, një përshkrim të asaj pune që do bëj, e ka shumë të qartë. Nuk mund t'i marri për kushurinë, për burrin, për gruan, duhet i takoj vetë me të parë, sepse ne këto të dhëna i kemi, ne nuk shteti shqiptar nuk u kriju asot. Shteti shqiptar është krijuar që në 1912 në 1913 na njofi dhe bota dhe jemi të mbyllur, nuk është një shtet që lindi sot. Pra, statistika mbi dhe të dhënat të tjera, jo vetëm demografike, por edhe të gjendjeve civile, ne i kemi. Pra, ne nuk na duhet sa shqiptarë kanë lindur në Shqipëri dhe sa prej tyre nuk kanë vdekur akoma. Pra, sa jetojnë këtë ne edim, dhe me emër, me emër, me mosh, me emër, babaj, është një sistemi të... Problemi këtu nuk është ky, se ato këtë kanë bërë. Ne na duhet sa nga këta shqiptarë, që ne kemi në regjistrat tanë të zyrave civile të çdo qyteti, janë fizikisht këtu dhe të dhënat të tjera që kanë lidhje me banesën, sikur se ju thash është një çështje shumë e rëndësishme për mua si urbanist, strehimi, shumë i rëndësishëm, e të tjera, si këto. Në përfundim dhe në dalje të rezultateve, zoti Kaprata, çfarë përshpërish keni ju? Çfarë mendoni që do dalë në pa? Po, shpresoj. Diagnozë?
Ja, nuk mund të bëni diagnozë, kushdo që do bënte një diagnozë, të vënte një vlerësim, do gabonte në kuptimin e produktit, po flas tani, jo të procesit. Procesin e sqaruam, mund kështu e shoh, ndryshe nuk na shërben në këtë kuptim, jo se është keq, le të jetë, po s'se na shërben. Qartë, jemi të dhënë. Pra, te produkti nuk mund të flasim, por është i dyshueshëm përderisa është i diskutueshëm përderisa procesi nuk ka qenë kaq korrekt siç duhet të ishte në kuptimin gjithmonë të atyre standardeve që kërkon ky lloj informacioni. Informacioni merret sy-m-sy, me të parë e thon njerëzit që merren me këtë. Përfundoi regjistrimi i popullsisë dhe banesave. Çfarë mendoni që do evidentojmë? Mua personalisht do më ndihmoj shumë. Sa më pak mendoni ju që do jemi? A, jo, dyshoj shumë për numrin, ju kam thënë, unë e kam studiuar vit pas viti, se ata në çdo janar të vit, instat, në çdo janar të viti, në çdo fillim viti në janar, nxjerr popullsinë e një janarit, ose 31, tamam 31 dhjetorit, me gjithë se quen një janar, të popullsisë mirë, po këtë ata nuk e nxjerrin dot, se nuk është se i numrojnë realisht, e nxjerrin me i formul të caktuar, e cila lë shumë për dëshiruar. Pra, unë personalisht, si studiuës do të vazhdoj të përdor, isha sa më shpejt të dali të dhonat e instatit, bile sa më shpejt të dalin edhe bëjnë disa studime ata, të pak të nga mbërë në vitin 2014 për vitin për matet e 2011, ashtë më mirë është për mua, mirë, po unë nuk ndihem i plotësuar, e di shumë mirë që sot që rezultati që unë pa tjetër do të përdor, do të citoj, do të reklamoj në, ka një marsh të pa diskutueshëm gabimi, pikërisht, dhe këtu vinte një nga arsyet pse arsyen e tretë se qeveria u mundoi ta shtynte në mos ta shmangte bërjen e censusit. Është pikërisht se ka një humbje të madhe të popullsisë në dekadën e fundit. Një humbje të krahasueshme, kam thënë, biles ndoshta edhe më shumë se sa dekada e parë ku ne u hapëm, vendi u hap dhe ju e dini një zhvendosje masive në të dyja drejtimet, si në emigracionin e jashtëm. Po mendoni që këtu do ishte një shkak përshtyrje, se kjo nuk do ishte surprizë. Nuk është që përmes shifrave ne do kuptonin wow sa shumë kanë ikur. Po, ne e dim, është një realitet që e diskutojmë, po, nuk e kemi të matëshëm. Pra ne e dim se na kanë ikur shokët tanë, miqtë tanë, kolegët, komshiu, ne e dim sepse na duhen shërbimet të cilat nuk i marrim dot sepse nuk ka njerëz që na i ofrojnë këto shërbimet, do të thotë që janë larguar, por ne e dim në atë mikrozonën tonë, ne e dim na ka ikë shoku punës, na ka ikë ku di unë, dikush, bëjmë një familjar ose një njeri me lidhje familjare pak më të largëta, por ne në total nuk e dim. Pra, ne nuk ishim deri më sot një shifër. Instati nga këto shifrat e veta që e pranon dhe vetë, që nuk janë të sakta, se s'mundi jenë, janë në logaritje. Pra, dalin në sajt e një formule, nuk është se dalin nga numërimi, jo empirikisht, por le të themi teorikisht për përdorë dy shpreje pak më të qarta. Në këtë kuptim, nëse ne do t'i masim dhe do shikojmë, unë nuk ditë ju them, por mund t'ju them, nuk ditë ju them në shifrat e sakta, por mund të them që në qovë se për 20 vitet e para, dhe biles 25 vitet e para tranzicioni, dhe nga viti 2015, dhe themi, ndërsa iknin shqiptar nga Shqipëria, një pjesë e tyre vinin në Tiranë dhe në të gjithë panoramën e mënyrës së shpëndarjes së qyteteve, vetëm Tirana kishte, si qark biles, kishte rritje për 25 vjetë. Pra rritej Tirana në numër banorësh. Ndërkoj që 4-5 vitet e fundit, edhe Tirana ka filluar humbet banorë. Pra me gjithë se ikin nga qytetet tjera dhe vinë në Tiranë, prap Tirana humbet banorë. Do të thotë që migracioni i jashtëm edhe i Tiranës e te i kalon migracionin e brëndshëm nga qytetet e tjera, nga teritoret qarqet e tjera drejt Tiranës. Pra, duke më zdashur të bëj pesimistin, mendoj që numri popullsisë në Shqipëri ka rënë ndjesh, ajsa do të ndjejmë, do më thënë, duhet nga shokoj, duhet nga qudisi, jo shokoj, duhet nga qudisi. Të shofim. Mirë, gjithësi, do ketë një panoram të plot, jo vetëm për ju si për me gjithë marshin e gabimi që edhe është përlogaritur vetë nga instat, do ketë një panoram të plot për ju, Zoti Kaprata, por nga ana tjetër do ketë një panoram të plot edhe për bizneset, sepse nga ana tjetër do të dinë edhe se ku është përqëndrimi, ku ka më shumë banor, ku ka më pak, ku është përqëndrimi i tyre. Në këtë formë do të jap një panoramë edhe për ditur se ku investohet.
Po, pa tjetër, po, pikrisht studimet për këto vinë. Pra, në fakt, fusha ime studimit, kjo, se është e para, po, të, kam dhe të tjera fusha studimit, po, kjo fush studimit mua më shërben më shumë për shtetin, pra, qeverisin. Pra, ndaj ndoshta edhe orientoja më shumë ma qeverisja, sepse mendoj që këtu, dëmën, kjo është gjëja e parë që një qeverisje qëndrore, një qeverisje kombëtare, duhet bëj, duhet të menaxhoj, ose administroj me politikat e veta, me mënyrat e veta, qoftë nga planifikimi hapsinore teritoriale, po edhe me mënyrat e tjera, me incentivat e tjera, të balancoj, ose të kryoj sa të mundet një balanc midis teritorit dhe numrit të banorve, burimeve të këti teritori me numrin e banorve. Pra, kjo është një fushë që më shumë se biznesit i duhet, pa tjeder, por më shumë se sa biznesit i duhet qeverisjes. Mirë po qeverisja nuk është se ka trajtuar në njerë këtë çështje përveç në kohën e diktaturës, që ishte një çështje primare, lëvizje, edhe, por diktatura e kishte realizuar me ato instrumentat e veta të dhunës, pra pashaportizim nuk të jepni, nuk gjeje dot punë se punat mbi 90% ishte në shtet, pra vendi punës ishin në shtet, e shumë gjëra të tjera të cilat nuk lejonin që popullsia të mblidhej në Tiranë ose palëret të emigronte jashtë. Në këtë kuptim, unë shpresoj që qeverisja të heqë dorë, kjo e sotmja, ose ajo nesërmja, të heqit dorë nga këto projektet e vogla urbane, të tipit rilindje urbane e të, po të fokusohet pikrisht tek çështjet që kanë rëndësi kombëtare. Sepse me rilindjen urbane mund merren bashkitë. Është funksionit tyre. Kurse ky është thelbi i qeverisjes qendrore, të bëjë një balancë midis, në gjithë vendet e botës ndodh kjo, midis një balancë midis popullsisë dhe territorit. Koncentrimi i popullsisë dëmton gjithçka, edhe biznesin. Ju thash, në qoftë se ne bujësinë e kemi, se s'mund ta bëjmë bujësinë gjithë Tiranë, e kemi në të shpërndarë nëpër Shqipëri, popullsinë ose konsumatorin, por edhe punonjësinë e bujësisë e kemi në Tiranë. Kjo krijon pamundësi që të funksionojë ekonomia. Qartë. Mirë, zoti Kaprata, unë ju falenderoj për kohën tuaj dhe që ishit në studion e Scan Live.